Kryon televizive austriak, Fatmir Haklaj do të deklaronte se për këtë vrasje do të ekzekutonte 30 veta. Njeriu më i fuqishëm i Tropojës jo vetëm ishte prekur thellë në krenarin e tij, por ishte goditur në pikën më të dobët. Pambushur ende 24 orë nga vrasja e të vëllait, Fatmir Haklaj akuzohet nga opozita se u akmar duke vrarë 3 persona që udhëtonin nga fshati Lush në drejtim të Bajram Curit në datën 6 janar të vitit 90.